Qendra kulturore e fëmijëve Merneli Math apo siç njihet para viteve 90 si qendra pioneri festoi 50 vjetorin e hapjes së saj. Nga kjo qendër kanë marrë mësime në fusha të ndryshme të artit dhe kulturës mira fëmijë, ndërsa me 10 prej tyre janë bërë pjesë e elitës së artit dhe muzikës në vendin tonë. Fjalën e hapjes e mbajti drejtoresha e qendrës kulturore të fëmijëve Merneli Math, Anduena Sevgjini, e cila u shpresë në këtë rrugëtim të gjatë. Kjo qendër ka qenë një shtëpi e dytë për fëmijët e qytetit të Burrelit, por jo vetëm. Një shprehje thotë që fëmijët janë të gjithë talent, por ne duhet që këtë talent të tyre ta mbajmë aktiv edhe ata kur të rriten. Po, nuk e di se sa kemi arritur ne, por di gjë se Suela dhe kryetari bashkisë ja kanë arritur duke investuar kështu tek fëmijët për fëmijët. Më pas aktiviteti festiv vijoi me interpretime të ndryshme në këngë, valle, instrumenta popullore. I pranishëm në këtë aktivitet festiv, kryetari bashkisë Mata Agron Malaj tha se bashkia që ai drejton do të vijojë të jetë suportuese dhe mbështetëse për artin dhe kulturën. Malaj falenderoi drejtoreshën e organizatës Vizion OJF Suela Koçibellinj për mbështetjen financiare në rikonstruksionin e kësaj qendre. Edhe e kam përnder që në këtë 50 vjetor të jem pikërisht në pjesën drejtuese të bashkisë Matit, ku kjo godinë që na ka ta them rritur gjithë, unë dhe unë kam qenë pjesë e kësaj godine, në veglat muzikore, gjatë gjithë kohës time të lirë, gjatë kohës fëmijëve, rreth mos është 8-9 vjeç, 7 vjeç e lartë. Jam akoma dhe më i gëzuar që ne para 5 vitesh i dham jetë kësaj godine, ku jetë e parë ishte që ne ta vendosim funksion pjesërisht për qendrën kulturore të fëmijëve, ta kthejmë identitet. Por gëzimi tjetër është edhe investimi që u bën këtë qendër dhe marr shkas nga kjo ta falenderoj Suela Koçibellinj, detuese Vizion OJF, ku jo vetëm investimi që ka bërë për shpinën e pionierit që i thonim dikur ne apo qendra kulturore fëmijëve sot, por në të gjitha investimet e bukura në shkolla, kopshte, çerdhe. Unë ju falenderoj për gjithë punën, gjithë stafin pedagogjik që ka bërë gjatë kësaj kohe. Në këtë ndërtesë, në këtë godinë, ku mbaj mend ditë e para ishte rreth 244 fëmijë të regjistruar në grup mosha të ndryshme, në instrumenta, në vizatim, skulpturë me radhë. Ndaj duhet që t'i shtojmë akoma më shumë, që fëmijëve t'u japim kohën e lirë, t'u japim me art, kulturë, traditë, histori me radhë. Unë jam një ndër aktorët sigurisht, se Vizioni është më shumë se sa unë, megjithëse unë jam e fytyra e zhurmshme, që dal gjithmonë njerëzve përpara. Po besoj që kemi bërë punë të mirë. Faktikisht, unë e di që QKF-n ju e keni përjetuar ndër breza, ashtu siç edhe zoti kryetar tha kur ka qenë fëmijë. Unë s'kam qenë atëherë fëmijë në këtë zonë, megjithatë arrita ndjej ose të kujtoj dhon fëmirin time nga aty ku vi,
se sa e rëndësishme ishte qendra kulturore e fëmijëve dhe ato orët bashk, arti, muzika, gjitha format e argëtimit për t'i formuar fëmijët këto bukuritë këtu që po qeshin sot dhe kjo është e rëndësishme. Dhe në këtë 50 vjetor i bie, që është shumë, unë jam një gur i vogël, një moment i historisë dhe është gjithmonë bukur kur, ose të paktën kështu besoj unë, kur je një moment i mirë i historisë 50 vjeçare. Kështu që pas kam shënuar dhe unë një moment në historinë 50 vjeçare të QKF-s dhe do mbetem disi në këto muret se asnjëri nuk e dim se sa vazhdon e si vazhdon jeta. Dhe për këto jam e kënaqur që jam një pjesë e historisë të këtyre fëmijëve që rriten sot. Në fund të këtij aktiviteti u vlerësuan me certifikat mirënjohje ish drejtuesit të qendrës instruktore ish nxënës. Me certifikat mirënjohje u vlerësuan Shemsi Sula, Lirie Cami, Avan Prifti, Pinelopi Gurabardi, Artan Kurti, instruktorët Alfred Stafasani, Enver Kurti, Mira Haxhia, Xhevrie Sula, Isa Deshgiu, Tana Hysa, Fatmir Leka dhe Shefjet Mera. Ndërsa ishin nxënës në karrierë morën certifikat Beharneli, Gjesara Frisku, Ergys Meta, Ilmi Barioti dhe Xhavit Dishani.